Chacun. T'es digit comme des moules en barbare. Les paroles sont infimées. Donc, on peut parler de l'hôtelisme d'autres deux. Quand on dalle, je crois. Ça crée des bobos de pêcheur, non, là. Tatăl nu ești mir. Baba nu do ta çojm në azil. Azil, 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 zi, zonë vitet 70. Gjithsesi askush nuk do të kujdeset për të aq mirë sa kujdesemi ne. Po, mos kisha pun tjetër në rregull. Sot deshe humba telefonatën për shkak të pasyrës. Po nuk kam gjë njerëz për këtë. Po, pra i gjithë problemi është se ti po rrim atë. Dhe aksidenti është justifikim. Nuk është justifikim aksidenti. E di çfarë më tha? Do i marr ato copat e pasyrës se më duhen. Një lloj si Arkimedit, djeganiet nga bunkeri. Qose nuk do ta kalosh ditën terror, atëherë janë rregull. Po mos harro pa bëjmë me fëmijë. Ka mundsi mos ta fusim tani fëmijën në këtë bisedë? E fusi çka me të, sepse është kjo është ajo që kemi dashur ne. Mjaft! Ndizë muzikë. Ore, o, ndizë muzikë, o një se këndove. E she? Ore, do të këndosh pjerë, bëjë? Ba, të lutëm. Bje pasë në të? Hajde, të nëmë. Atëhere, javës që vjen, duhet të kem një kontakt të vazhdushëm. Fëmia po vjen dhe ju e dini shumë mirë se sa i vështirë ka qenë ky fëmijë për ju. Prandaj këto ditë që kanë mbetur e dua vëmendjen nga të dy ju. Pse je vetëm sot? Pse nuk erdhi të shoqë? Nëse s'ka rëndësi. Dëgjoj, është shumë e rëndësishme. Fëmia nuk don stres. Të lutem, do të përqendrohesh dhe nuk dua të kesh asnjë lloj shqetësimi.